Dy nxënës edhe shkollës 9 vjeçare Demir Gashi në Peshkopi janë përplasur nga një automjet tip Benz seksa ndodheshin jashtë rrethimit të shkollës gjatë pushimit të gjatë. Sipas burimeve nga vendi i ngjarjes, dy vajzat e mitura me inicialet PK 12 vjeçe dhe SH 10 vjeçe po tentonin të kalonin rrugën. Në një moment pa kujdesi nxënësit i kanë prerë rrugën mjeti tip Benz me targa AA940LP me drejtues shtetasin Oltion Arapi 29 vjeç. Sipas të dhënave të para, mësohet se aksidenti ka ndodhur si pasojë e mosreagimit në kohë nga ana e drejtuesit të mjetit, teksa dy vajzat e mitura i kanë prerë rrugën duke tentuar për të futur në derën e shkollës. Përpasoi njëra nga nxënësit e klasës së 5 është në gjendje të rëndë dhe pasi ka marrë ndihmën e parë në Spitalin Rajonal të Peshkopisë, është nisur me autoambulancë drejt Tiranës, pasi ka nevojë për ndërhyrje të mjekëve specialist. Për të transferuar nxënësin e plagosur drejt Tiranës, Ministria e Shëndetësisë nisi një helikopter, por mësohet se është detyruar të kthehet mbrapsht për shkak të motit të keq. Sa kaq policia ka shoqëruar në komisariatin e Dibrës drejtuesin e mjetit. Ai mësohet se është një emigrant i kthyer një ditë më parë nga Italia.